Pas dorëheqjes së kryetarit të Partisë Demokratike të rithemeluar në Korç Devis Osmani, kjo forcë politike ka hyrë në proces zgjedhor për kryetarin e ri të Degës. Kandidatura e parë bërë publike ka qenë ajo e ish deputetes Eleina Qirici, e cila nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale ka shprehur ambicien dhe angazhimin e saj për kryetare të kësaj dege. Ndër të tjera ajo shprehet: Dega e Partisë Demokratike Korç, pas një tronditje artificiale politike me qëllim shkatrimin, si dhe të gjitha degët e tjera, kaloi një periudhë të jetë vështirë, por sërish qëndroi dhe sot është e bindur për të marrë sërish fizionomin dhe funksionin e një strukture politike që ka një detyrim ndaj korçarëve dhe shqiptarëve, konsolidimin e saj, opozitarizmin permanent, fjalën vitale dhe të vërtet, rrëzimin e qeverisë kartel dhe qeverisjen e vendit me njerëzit më të mirë dhe më të përgjegjshëm, politikisht solid në linjën e PDSH-s dhe ka shumë të tillë në PD. Në degën e PD Korç, largimi mes dorëheqjes së kryetarit të degës në muajin mars 2024 risjell antarësinë e Korçës në një periudhë tjetër organizimi, konsolidimi dhe rigjenerimi, aksioni dhe veprimi, sepse të tilla janë periudhat zgjedhore endopartiake në PD për të votuar dhe zgjedhur kryetarin e saj. Demokrate dhe demokrat, mikesha dhe miq, ju njoftoj se kandidoj pasi u shpall periudha zgjedhore për postin e kryetarit të PD-s Dega Korç. Sipas shkresës së dërguar prej datës 5 prill nga Kryesia e Partisë Demokratike të rithemeluar, zgjedhjet në degën e Korçës duhet të organizohen brenda 45 ditësh, ndërsa është komanduar nën kryetari degës Dimitri Çyfeku në pozicionin e kryetarit të degës deri në zgjedhjen e kryetarit të ri.